Sejid Sikaleshi ish drejtori ipotekës së Kavajës është vetë dorëzuar në polici, pasi ishte shpallur në kërkim për tjetërsimin e 36 hektarëve ranisht në plazhin e Spilles. Mbi të rëndon akuza e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikim dokumentash. Në kohën ku është dorëzuar ish zyrtari i gjykatës e Kavajës, ka caktuar masat e sigurisë për 11 të arrestuarit e tjerë të operacionit ranishtja. Është rikonfirmuar arresti me burg për të ndaluarit Sejid Sikaleshi, Dritan Kazazi, Andi Gjeqi, Fatos Kaja ish në prefekti Tiranës, Ilir Kaja, Nezir Leçini, Agron Xhelezi dhe Enver Duçi. Të gjithë këta persona kanë qenë dhe janë zyrtarë të ipotekës së Kavajës, prefekturës së Tiranës dhe ish drejtues të komunës Kryevidh, e cila administronte plazhin e Spilles. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, këta zyrtarë kanë falsifikuar firmat e disa banorëve në Spille dhe më pas përpilonin certifikatat e pronësisë. Më pas caktoi blerësi dhe bëi regjistrimi menjëhershëm në ipotekë, si dhe akti i shitblerjes së pasurisë. Këto komisione fiktive të ndarjes së tokës falsifikonin dokumentat sipas viteve 2000-2003, kur ishte ende në aplikim ligji 7501.